në fundit të kompanisë, thuat që problematika është gjetur dhe është stuar tani më. Kemi të bëjmë me një fail i cili nuk ka qenë i konfiguruar siç duhet dhe ky fail bënte që sistemi operimit Microsoft të bënte crash. U tha që është bërë një release, por nga ana tjetër problemi kryesor është që duke qenë se pjesa më e madhe e pajisjeve janë në blue screen of death, duhet që ky modifikim, ky ndryshim të bëhet në mënyrë manuale. Dhe të bëhet një ndryshim në mënyrë manuale për miliona pajisje, kuptohet që do doj kohën e vet, do doj mundin e vet dhe do marr kohë. Ky është problemi kryesor dhe vazhdon që moment pas momentit shtohet numri i kompanive të cilat janë afektuar, janë ndikuar nga ky update nga kjo kompani. Dhe si ta them, po e them edhe një herë, po flasim për një ndër kompanitë më të mira për sa i përket mbrojtjes kibernetike. I kishte ndodhur ndonjëherë më parë CrowdStrike një goditje e tillë apo një rënje e tillë e sistemit? Jo thjesht CrowdStrike, por nuk besoj që i ka ndodhur ndonjë kompanie një goditje e tillë që të zgjas kaq shumë, sepse kemi pasur outage, pra ndërprerje shërbimit dhe nga kompanitë të tjera, të cilat kanë zgjatur për disa momente, minuta dhe janë rregulluar, por tani më po flasim për disa orë dhe po flasim për infrastruktura kritike, pra nuk po flasim për përdorues familjar, për bizneset e vogla, po flasim për kompani telekomunikacioni, po flasim për kompani ajrore, po flasim për sisteme shëndetësore, po flasim për transport publik me trena, metro e tjerë. Pra efekti i këtyre 24.000 klientëve, kur themi një klient kompani gigante, akoma nuk dihet se sa mund të jetë dami ekonomik ndaj qytetarëve, ndaj këtyre kompanive. Pra kemi një blockout ose më mirë themi një tërmet i cili shkundi nga rrënjët jetën digjitale të qytetarëve. Masero, pak besmir të lutem, fakti që goditet CrowdStrike, nis puna me njerë për rikuperimin e rjetit të sistemit, 24.000 kompanit pasaj, që mund t'jene edhe Wizi që ne përmëndëm, që mund t'jetë Ryanair, American Airlines, shërbimet e tjera të internetit, apo këta di unë infrastruktur kritike, të ti pak më parë për ta përmledhur të gjithën. U godit CrowdStrike dhe me njëherë më pas blackout të këtë gjitha kompanit? Po, këtë do të ja. CrowdStrike, si gjitha kompanit e tjera të softwareit, her pas here, në mënyrë periodike, lëshon, instalon update. Për ta bërë më të qartë për qytetarët, si update-et që ne marrim në telefon. Pra, update-et për sistemet e Apple-it, për sistemet Android, mund të jenë features të reja, pra mund të jenë update sigurie. Gjithashtu dhe kompanitë leta quajmë antivirus, megjithëse është më shumë se sa një antivirus CrowdStrike. Pra është lider në për sa i përket pjesës cyber security. Në mënyrë periodike lëshën update të ndryshme. Këto update përpara se të lëshohen për kompanitë, për përdorusit kuptohet që duhet të testohen në detaje, duhet të testohen për gjitha sistemet e operimit, duhet të merren parasysh të gjitha skenaret. Dhe lëshimi i updateve në fillim nis me zona, pra jo të gjithë klientëve ju bëhet lëshimi i update-it në një ajtëm kohë. Me sa kuptohet tani më, këto update nuk kanë qenë të testuara ashtu si që duhet dhe lëshimi këtyre update-eve është bërë për të gjitha instalimet cloud, të gjitha instalimet e kësaj kompanie. Në momentin që ky update ka shkuar në pajisjen fundore, qoftë ky një kompjuter i thjesht, qoftë ky server, ka bërë që sistemi i operimit të kësaj kompanie të bëj crash dhe të nxjerrë të famshin blue screen of death. Duke qenë se bëri crash sistemi i operimit, mendimi fillestar ishte që problemi është me sistemet e Microsoft, sepse edhe Microsoft në mënyrë periodike kuptohet që lëshon update-et e sigurisë dhe feature-at e ri për sistemet e operimit. Tani më dihet që është CrowdStrike problemi, dihet dhe kush është faili problematik. Pra po të shikojmë edhe faqin e CrowdStrike, kanë nxjerr, kanë anoncuar një njoftim se si